Në ditët e fundit të saj, qeverisja e Edi Ramës mund përkufizohet me fare pak fjalë. Ajo është qeveria më e korruptuar e tre dekadave të fundit në Shqipëri. Gjatë drejtimit të vendit nga Edi Rama, jo vetëm një në tre tendera është dhënë pagar, jo vetëm kontratat koncensionare prej miliona eurosh mbahen të fsheta, por dhe tenderat e Edi Ramës për miqtë dhe klientët janë konsideruar sekret shtetëror. Se kur erdhi në pushtet, qeveria e Ramës ka klasifikuar si sekret shtetëror plot 216 tendera me vlerë qindra miliona euro. Fare pak për tyre janë të tillë dhe mund klasifikohen si sekret. Kështu për shembull mund të ishin ato të shërbimit informativ apo të prokurorisë. Qindra tendera të tjerë që Edi Rama fsheh janë pjesë e luksit qeveritar. Është skandaloze që tenderat për rrugën, për mirëmbajtjen, klasifikohen sekret shtetëror. Kjo jo vetëm shmang llogaridhënien dhe transparencën, por i fsheh publikut abuzimet me shkeljet me ligjin. Klasifikimi i si sekret shtetëror i qindra kontratave publike është cënimi hapur i konkurencës dhe favorizim i paligjshëm i disa kompanive të tjera. Me fjalë të tjera, është vjedhje, është korrupsion.